Në pjesën veriore të territorit të Kosovës, komunat e banuara kryesisht me serb etnik po përpiqen të mbajnë një sistem paralel të përkrahur dhe të financuar nga Serbia, ndërsa perspektiva ndarjes apo kombimit të territoreve po ngrihet her pas here në debatet publike. Kombimi i territoreve i kishte spikatur ish presidentin kosovar Hashim Thaçi me idenë fillestare në katër komunat në veriun e Kosovës të banuar me shumicë serbe: Mitrovica Veriut, Leposaviçi, Zveçani, Zubin Potoku, ti bashkangjiteshin Serbisë, kurse tri komunat me shumicë shqiptare në luginën e Preshevës ti bashkohen Kosovës. Megjithatë, partitë opozitare në Kosovë, posaçërisht Lëvizja vetvendosi që tani është në pushtet, jo vetëm që kishin dalë kundër këtij propozimi, por e kishin vënë në dyshim mandatin ish presidentit Thaçi për të negocuar në emër të popullit të Kosovës për këmbimin e territoreve. Edhe ish kryeministri Ramush Haradinaj shpejt e kishte prerë këtë trajektore, në për të cilën parashihej të rrifte dialogu Kosovë-Serbi. Sot, sipas disa analistëve të huaj dhe vendas, në kushtet kur Kosovës i është bërë barre madhe veriu, duke sfiduar pavarësinë e saj e duke mos i dëshmuar besnikëri autoriteteve qendrore, dhe në kushtet ku formimi i asociacionit të komunave me shumicë serbe është bërë detyrë urgjente dhe hap ekzistencial për Kosovën, atëherë modeli i kombimit të territoreve mes të dy vendeve del të jetë i drejtë.